Bismillahirrahmanirrahim, me emrin Allahut, mëshirësit, mëshirëbërësit. Falëndërimi plot i qoftë Allahut, i cili bëri disa ditë të veçanta, kohë të veçanta dhe muaj të veçantë që robërit e tij të drejtohen përmes këtyre mirësive begative të pafundme të Zotit xhaleshanuhu. Ka ngjarje të cilat janë të mëdha, ka ditë të cilat janë shumë të shenjta dhe ka muaj të cilët janë të mbushur mirësi e begati. Për shembull, kemi ditën e xhumah. Është dita më e mirë e javës si thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, sepse në këtë ditë është krijuar Ademi alayhis salam, është futur në xhenet, është zbritur në tokë dhe po këtë ditë do të ringjallet përsëri. Po kështu kemi edhe ngjarje të mëdha të pejgamberit alayhis salam, të cilat tregojnë për vlerën e madhe të cilat përmbajnë këto ditë ose ngjarje të mëdha. Po muaji Ramazanit lind pyetja, çfarë mirësie dhe pse është kaq i madhëruar, kaq i shenjtë dhe kaq i begat? Këtë na tregon vetë Zoti i Madhëruar, i cili në Kur'anin famullar thot: "Shahru Ramadani alladhi unzila fihi al-Qur'anu." Pra muaji i Ramazanit, në të cilin zbriti Kur'ani, udhëzim për njerëzit dhe sqarues, udhëzues dhe që ndan të vërtetën nga kota. Për këtë të nderuar besimtar, ne sot do të flasim për rëndësinë e leximit të Kur'anit brenda muajit Ramazanit, sepse nuk mund të konsiderohet as të imagjinohet dhe as të konceptohet agjërimi i Ramazanit pa leximin e fjalës së Zotit, Kur'anin famullart. Allah i madhëruar, vetë në Kur'an thot, lidhje me rëndësinë dhe peshën që ka Kur'ani, thot, ai është udhëzim dhe mëshirë për besimtarët, dhe thot, pra muaji i Ramazanit, në cilin zbriti Kur'ani, udhëzim për njerëzit dhe sqarues, udhëzues dhe dallues i vërtetës nga kota. Ndërsa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, duke na treguar për mirësinë e madhe që ka leximi i Kur'anit famullar, e veçanërisht në muajin Ramazani, thot: "Gjithmonë që një grup njerëzish mblidhen një shtëpi prej shtëpive të Allahut për të lexuar librin e Allahut, dhe më thon Kur'anin, ose për ta studiuar atë mes vete, ata i rrethojnë engjëjt, u zbret prehja, i mbulon mëshira dhe Allahu i përmend tek ata që janë rreth tij, pra do të thon te melekët." Gjithashtu pejgamberi alayhis salam, për treguar për rëndësinë dhe mirësinë që jep lexuesit Kur'anit famullart, thot: "Kush e mëson Kur'anin, ai ka përfshir, pa ka përthithur pejgamberdhëkun përpara duarve të tij, me ndryshim sepse ati nuk e zbritet sigurisht, për arsye sepse është mbyllur shpallja me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam." Allahu i madhuar thot në Kur'anin famullart përsëri, duke lëvdruar ata të cilët e lexojnë Kur'anin dhe punojnë sipas tij, thot: "Ata të cilët e lexojnë librin e Allahut, e falin namazin dhe shpenzojnë për asaj që ne i kemi furnizuar, haparazi dhe fshehurazi, shpresojnë një tregti që nuk humbet kurrë, që ai t'u jap atyre shpërblimin që meritojnë dhe për të ashtuar atë prej mirësive të tij. Ai është falës, mëshirues." Dhe jam urdhëruar, thot Allah i madhuruar në Kur'an për pejgamberin alayhis salam, dhe jam urdhëruar të jem prej muslimanëve dhe të lexoj Kur'anin. Pra, muslimani duhet pa tjetër ta lexojë Kur'anin gjatë gjithë vitit, por veçanërisht brenda muajit të Ramazanit, sepse është muaji në cilin zbriti Kur'ani. Përsëri Allah i madhuar thot, atyre të cilëve ua kemi dhënë librin, e lexojnë atë me një lexim të vërtet, pra ashtu si duhet, të tillët janë që i besojnë ati për të reguar se lexuesi Kur'anit është një besimtar i vërtet, i sinqert, i bindur dhe sigurisht punon nga ajo që Zoti xhaleshanu ka shpallur në librin e tij. Nuk ka dyshim se hadithet e pejgamberit alayhis salam, të cilat flasin dhe na nxisin për të lexuar Kur'anin famullart, janë të shumta. Dhe sigurisht, një besimtar i mirë, e i devotshëm, i dëgjon këto fjalë dhe angazhohet, pra dhe bën njët që ta lexojnë librin e Allahut, fjalën e Zotit xhaleshanu, veçanërisht gjatë agjërimit të tij, sepse kur personi agjëron, ai është më i koncentruar dhe kur lexon fjalën e Zotit xhaleshanhu, i ngulitet edhe në mendje, edhe në zemër dhe vendos që ta veprojnë atë që ka lexuar nga libri i Allahut dhe të ndalohet prej asaj që Zoti e ka ndaluar dhe sigurisht e ka lexuar në Kur'anin famullart. Pejgamberi alayhis salam thot: "Më i mirë për ju është ai që e mëson Kur'anin, pra për veten e tij, dhe ua mëson të tjerëve, pra për të na nxitur që të kapemi e të lidhemi, të mbahemi pas Kur'anit famullart dhe ta shpërndajmë tek të tjerët për mirësinë e tij, mos ta mbajmë vetëm për veten tonë, por ta shpërndajmë të tjerët, sepse leximi i Kur'anit
pra një person I cili e kap Kur'anin e duar, e vështron, e lexon dhe mediton rreth asaj që lexon, nuk ka dyshim se përfiton dhe përthith një energji besimit e cila I shërben dhe jep shpresë dhe optimizëm që t'i kaloj sfidat dhe sprovat e kësaj jete të cilat me të vërtet janë të vështira. Pejgamberi alayhis salam thot, lexuesi I shquar I Kur'anit, pra ai që lexon mirë, është së bashku me melekët fisnik të sinqert. Dërsa ai që lexon Kur'anin dhe I merret goja, pra ata që gjuhën arabe nuk e kanë gjuhën të nënës, pra I merret goja kanë vështirësi në leximin e tij në gjuhën arabe, ndërsa ai që lexon Kur'anin dhe I merret goja, pra ka vështirësi në leximin e tij, ka dy shpërblime, që do të thotë se ne nuk duhet heqim dorë nga kërkimi ose vendosmëria që ta mësojmë Kur'anin për ta lexuar në gjuhën arabe. Por ata që nuk arrin ta lexojnë në gjuhën arabe, mund ta dëgjojnë ose së paku të lexojnë përkthimin e komentimeve të tij që të marrin një ide se për çfarë Zoti Xheleshanu ka folur në Kur'anin famullart, ka shpallur për njerëzimin, sepse Kur'ani është drita udhëzuese. Nuk mund të imagjinohet një musliman I cili nuk e lexon Kur'anin famullart. Nuk mund të imagjinohet që një musliman të kalojë jetën e tij ose aq më tepër të agjërojë muajin Ramazanit dhe mos ta prekin me dorë pra të mos e lexojë Kur'anin fjalën e Zotit Xheleshanu. Sepse në këtë Kur'an Allah I madhuar ka përfshirë gjithë çfarë që I nevojitet njeriu në jetën e kësaj bote dhe sigurisht pastaj edhe në botën e përtejme. Pra Allah I madhuar thot në Kur'anin famullart nuk kemi lënë asgjë pa shpallur në këtë libër, domethënë në Kur'an. Kështu që duke lexuar Kur'anin, njeriu lexon se si Zoti Xheleshanu ka krijuar universin, ka krijuar qiellin, tokën, krijesat, pemët, ujin. Pra mediton rreth asaj përsosmërisë që Zoti Xheleshanu ka përkryer në krijimin e tij në të mirë të njerëzimit. Ai që lexon Kur'anin fiton një meditim ose një të menduar tjetër e cila I shërben në jetën e tij të përditshme. Kurani është një energji e cila me të vërtetë I adhuron vetëm lexuesit, ai që është I kapur shumë pas leximit të Kur'anit famullart. Allah I madhuar thot në Kur'an, duke I drejtuar pejgamberit alayhis salam, dhe ne ta zbritëm ty dhikrin, pra një nga armët e Kur'anit që do thot Kur'anin, për të sqaruar njerëzit se çfarë është zbritur atyre dhe që ata të mendojnë rreth pra fjalës së Zotit Xheleshanu. Kurani ka një fuqi tërheqëse që nëse ndalim pak dhe mendojmë për ata qindra mijëra njerëz, të cilët e kanë përqafuar Islamin dhe pyetja e parë është nga cila deri kanë hyrë ata në Islam. Nuk ka dyshim se nga dera e Kuranit. Pra nëse një huaj I cili nuk ka qenë musliman dhe ka përqafuar Islamin, nëse pyetet çfarë të bëri ty, çfarë të shtyu ty të përqafosh Islamin, nuk ka dyshim se do thot kam lexuar Kur'anin, pra fjalën e Zotit Xheleshanu, që do thot se Kur'ani është diçka që I thith njerëzit I bën për veten e tij. Dhe nuk ka dyshim se ai person I cili lexon me të vërtetë me vëmendje dhe me meditim, nuk ka dyshim se do binë në fatren e ngrohtë të fuqisë së besimit që jep Kur'ani famullart. Edhe në kohën e profetit alayhis salam, I dhujtarët, pa jo besimtarët asaj kohë, kishin frikë se po ta dëgjonin Kur'anin, bëheshin musliman, kështu që kur dikush fillon të lexonte Kur'an, ata mbyllin veshët e tij. Madje edhe Umer radiallahu anhu, I cili në fillimet e tij ku ishte djalë I ri, I cili ishte armiku më I betuar I pejgamberit alayhis salam ndaj muslimanëve, nuk mundi të rezistojë fjalës së Zotit Xheleshanu, domethënë ajeteve kuranore, sepse ato ka një fuqi që sidomos ai person I cili e kupton gjuhën arabe, a nuk ka dyshim se nuk mund të rezistojë fjalës së Zotit. Shikoni se kur dëgjoj për herë të parë Umer radiallahu anhu, këtë fjalë pra nga surja Taha, nuk mundi ndryshe vetëse të bëhej musliman të deklaronte shahadetin. Në surën Taha, Bismillahirrahmanirrahim, Taha. Nuk ta kemi zbritur Kur'anin për të dëshpëruar, përveç se për kujtim për ata që friksohen. Zbritje për atij që kroi tokën dhe qiejt e lartë, me shëruesin mbi arsh u lartësua. Ati I takon çfarë ka në qiej, çfarë ka në tokë dhe çfarë ka mes tyre e çfarë ka në tokë. Nëse flet hapurazi, atëherë ai e di të fshehtën dhe atë që është edhe më fshehtë. Allahu nuk ka zot tjetër përveç ti, ati I takojnë emrat e bukur. Kur dëgjoj Umer radiallahu anhu këtë fjalë, nuk mundi të qëndrojë ndryshe vetëm se të deklaroj shahadetin para pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Sigurisht që brezët e parë kanë kushtuar një rëndësi shumë të madhe leximit të Kuranit.
Në atë kohë kur nuk kishta shkolla, as universitete, as institute, as gjë, gjithë ato energji, gjithë ato fuqi mendore, gjithë ato administrim që I kanë bërë botës, e kanë bërë përmes fjalës së Zotit Gjeleshanu, sepse janë përkushtuar, pra e kanë lexuar me vëmendje edhe me njëjtën që atë që lexojnë ta zbatojnë në jetën e tyre të përditshme. Sigurisht që ato që nga pas pejgamberit alayhissalam, me shokët e tij, pastaj mbrezat që kanë ardhur pas tij, kur vinte muaji I Ramazanit, ato linin çdo angazhim tjetër vetëm se I përkushtoheshin leximit të Kuranit. Pra jo një herë në muaj që lexojnë, por nga dy hatme në ditë, pra nga dy leximet të plota ka pas prej imamëve mëlej, Imam Shafiut, Imam Ebu Hanife dhe tjerë, të cilët e kanë lexuar Kur'anin gjatë muajit Ramazanit. Pra dy hatme në ditë, që do thotë për 30 ditë kanë bërë 60 hatme. Sepse Kur'ani është ai që e furnizon njeriun, e fuqizon, I jep energji, I jep sidomos nga ana mendore dhe intelektit, Kur'ani është gjëja më e mirë që nëse njeriu e lexon me bindje dhe me vëmendje, I shërben që të mendojë më qartë, më drejt, më saktë. Sigurisht që Kurani është libër gjithë përfshirës. Le të dëgjojmë këtë hadith të Imam Aliut radhiyallahu anhu, I cili përshkruan se I kishte dëgjuar nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se çfarë është Kurani. Ai tha: "Pa një person që shkoi tek Aliu për të ankuar se njerëzit kishin filluar pak nga pak të largohen nga leximi I Kuranit, duke I thënë: "O prisi besimtarëve." Pa ishte kalif Aliu radhiyallahu anhu. "O prisi besimtarëve, a nuk e shikon njerëzit që janë zhytur në hadithe dhe më thanë në biseda?" Tha: "A kanë bërë këtë gjë?" I thash po. Tha unë kam dëgjuar të dërguarin Allahut alayhis salam duke thënë, po atjetër do të ketë trazira. I thash, si do të shpëtojmë prej tyre? Tha I dërguari Allahut, libri I Allahut në të është lajm për ata që kanë kaluar përpara jush, lajm për ata që do të vinë pas jush. Gjykim mes jush dhe jesh vendimtari dhe jo shaka. Çdo tiran, pa çdo diktator që largohet prej tij, atë e shkatron Allahu. Kush kërkon udhëzim me diçka tjetër përveç tij, pra përveç Kuranit, atë e humb Allahu. Ai është litari që ndrushëm dhe përmendja pra dhikri I urtë. Ai është rruga drejtë, siratul mustaqim. Dhe ai është që me të nuk devijohet dhe gjuhët nuk ngatrohen. Dietarët nuk kanë të ngopur me të dhe lexuesi nuk mërzitet me përsëritjen e tij. Mërkullitë e tij nuk kanë të mbaruar dhe kur atë dëgjuan gjindet, nuk ndenjen pa thënë, ne dëgjuam një Kur'an të mahnitshëm që ulzon drejt të mirës. Kush flet me të ka thënë të vërtetën. Kush punon sipas tij shpërblet, kush gjykon me të është I drejtë dhe kush thret për të është udhëzuar në rrugën e drejtë siratul mustaqim. Sigurisht që shpërblimi I lexuesit të Kuranit është shumë I madh, mjafton që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë që ata Allah I madhruar ka disa njerëz të veçantë dhe I thanë cilët janë ata dërguar I Allahut, tha ata janë lexuesit e Kuranit. Pra njerëzit e veçantë të Allah Gjeleshano. Kështu që besimtari I nderuar bëhu prej njerëzve të veçantë të Allah të Azawajel duke lexuar Kuranin dhe duke, sidomos, duke u bashkuar të tubimeve të cilë lexojnë Kuranin. Myftinia Shkodër, këta shme është bërë traditë që çdo muajit Ramazanit mlidhen në disa xhami të qytetit, por veçanërisht në xhamin kryesor në xhamin e Parrucës, pas namazit e që nisos në një kohë tjetër dhe bëhet hatmja e Kuranit. Sahabët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam kur dikush e lexonte Kuranin, I shkonin afër që të bëj Kuranin, që të bënin hatmen duan hatmes, sepse kanë thënë në çdo hatme ka një dua të pranuar. Kështu që gjatë muajit të bekuar të Ramazanit, ta bëjmë një secili prej nesh që ta lexojmë Kuranin, ta përfundojmë leximin e tij, edhe në përfundim të tij të bëjmë dua në hatmes dhe të mlidhim gjithë familjen siç kanë bërë brezat e parë, të cilët kur lexonin Kur'anin, mlidhin gjithë familjen dhe thonin që këtu zbret mëshira dhe doja është e pranuar. Elusum Allahun e madhruar na bën prej lexuesve të Kur'anit, prej lexuesve të sinqert, për atyrat që lexojnë fjalën e Zotit dhe marrin vendim dhe bën njët që ta zbatojnë në jetën e tyre të përditshme, Allahu na lash shpërblimin dhe gradën atyre të cilëve ka thënë që Kur'ani do të ndërmjetësojnë tek Zoti në ditën e Kiametit. Pra agjërimi dhe Kurani ndërmjetësojnë në ditën e Kiametit. Lutim Allahun e madhëruar të na pranojë adhurimet tona, agjërimin ton dhe leximin e Kuranit. Ne bashkojmë në xhenet me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, me shokët e tij dhe me sinqertit. Amin. Walhamdulillahi rabbil alamin.